Në dysol qenë ka? I papërmbajshëm. Po ande. Në formë, në formë. Faleminderit. Zotri, a ka apo nuk ka korrupsion në shtet apo në qeveri? Sigurisht që korrupsioni është evident. Në çdo qeveri, jo në këtë, vetëm këtë qeveri. Korrupsion ka në Amerikë, jo në Shqipëri që nuk diskutohet, po thuj se jemi të fundit. Problemi është si të luftojmë korrupsionin. Problemi është si të luftojmë njerëzit që vetëm e gryjnë ekonominë shqiptare. Kjo është detyra e qeverisë. Okay, ne duhet... nuk jemi të fundit, ne i bie jemi të parët. Dhe duhet, jo, s'është vërtet që jemi të parë, se nuk e kemi luftuar korrupcionin aq sa duhet ta luftojmë. Korrupsion. Po qeveria e luftoi korrupsionin. Ne korrupsion jemi sigurisht jemi të parët ne për atë punë, po si duhet ta luftojmë? Edhe detyra e qeverisë kjo është ta luftojë deri në atë shkallë që është e mundur sigurisht. Po, i bie që qeveria të luftojë vetëm nëse qeveria është e korruptuar. Nëse është e korruptuar, atë e dinë organet kompetente, prokuroria e gjykata. Nëse është e korruptuar, pse jo? Edhe vetveten duhet korrigjojë njeriu. Nuk është risi, diçka e re. Njerëzit korrigjojnë veten kur bëjnë gabime. Shumë bukur, aty rri mos luj, po gjykatat janë të korruptuar apo jo? Mund të ketë edhe njerëz të korruptuar në gjykatë sigurisht. Absolutisht nuk diskutohet. Po ka edhe njerëz që e bëjnë detyrën në mënyrë të jashtëzakonshme. I mbajnë punë këto njerëzit e jashtëzakonshëm nëpër gjykatën. Zakonisht u prishin punë këto njerëzit që janë të drejtë dhe të saktë edhe ashtu sepse si duhet kanë një vijë tjetër këto të nëndhëshme, por problemi është që ato të mirët nuk parajdoj njëri. Po gjithsesi ato e bëjnë punën e vet. Në mënyrë absolute e bëjnë punën e vet, por po ti lejosh prokurorin, gjykatën, të jenë pavarur, të bëjnë punën e vetë, korrigjohet edhe qeveria, edhe kuadrat, edhe institucionet, edhe gjithë. Kuadrat, aha. Po ti lejosh, kuptohet. Unë ju falenderoj shumë. Po. Ju lutem. Edhe ditën mbarë.